Drejtoria e zhvillimit ekonomik e turizmit para disa ditësh ka bërë vendosjen e pllakave informuese në për disa pika turistike të qytetit. Drejtori i kësaj drejtorie Balton Durguti ka treguar se ky projekt u realizua me qëllimin e informimit të turistëve e qytetarëve pa dallim rreth vendeve të ndryshme që ata vizitojnë. Drejtoria e zhvillimit ekonomik dhe turizmit në Ferizaj ka të projekteve të shumta që po realizon në fushën e turizmit, po mundohet që çdo herë të ketë sa më shumë informacione dhe promovime të pikave turistike në komunën tonë, si dhe të jetë sa më të qasshme për vizitorët. Në kuadër të këtyre projekteve, do thotë në projektin e fundit që kemi realizuar, ka qenë pllakat informuese në pika turistike në komunën e Ferizajt, janë vendosur gjithsej 15 pllaka informuese në fazën e parë, me mbishkrimin e 3 gjutë të pikës turistike e cila mund vizitohet, sepse çdo vizitor që viziton një pikë turistike duhet ta di se në cilën pikë turistike është duke vizituar. Po ashtu, në këto pllaka së shpejti do të ngjitet në pjesën e pllakës edhe një QR kod, ku qytetarët që të vizitojnë këto pika do të kenë mundësi që përmes QR kodit të marrim më shumë informacione mande edhe për pikën që kanë vizituar, por edhe për turizmin në përgjithësi në komunën e Ferizaj. Ky projekt që me vendosjen e 15 pllakave informuese është si faza e parë testuese për ta parë se sa është funksionale dhe nëse shumë që gjithçka është në rregull, ne do të mendojmë për realizimin edhe të fazave tjera, në mënyrë që të ketë sa më shumë informacione për pika turistike në komunën e Ferizajt. Si pas drejtorit Dërguti, këto pllaka do të duhej të vendoseshin kohë më parë. Ideja ka qenë që këto pllaka do të për parë po vendosen në komunën e Ferizajt, do të ne po mundohemi që përpos informacionin që e bëjmë për vendet turistike që vizitohen, mandej edhe kur vjen vizitori me vizitu qatë pikë turistike, ajo pikë të jetë e mirë mbajtshme, të ketë informacion, të ketë shënime për atë pikë, dhe mos tjetë vetëm si pikë turistike në mëshirë të natyrës. Për shkak se ne në këto pika kemi vendosë pllaka edhe në vende trashëgimisë kulturore, po dhe në vende natyrore. Dhe këtu janë pikat më të vizitueshme në komunën e Ferizaj dhe ne mendojmë që do t'jenë në shfrytëzim të mirë gjithë vizitorëve që vizitojnë këto pika dhe mendoj që është diçka që do të duhet bëj edhe më herët, sepse pllakat informuese janë elementare për vendet turistike, por me gjatë thojnë më mirë vonë se heq, ne me gjatë i kemi vendosur, janë testuese, do të shohim mandej që vendosim edhe pllakat të tjera në fazat e ardhshme.